Faleminderit, në kryetar, të ndëruar kabinet qeveritar, të ndëruar kolegë deputet, sot po diskutojmë me kërkesën e një grupi të inicuar nga opozita, një qëndicin e qeverizën e kusisht programin qeveritar të cilën e ka prezentuar dhe kryeministri Kosovës bashkë me ministrat, dhe përmendimin tim edhe dje ka pas nga diskutues të shumë që pse ndoshta të njëjtën ditë të diskutohet edhe programi qeveritar, edhe një qindici, gjë që ndoshta kishte qenë mirë që qeveria Kosovës, kryeministri Kosovës në kabinetin e tij të prezantojë një qindicin i cili ka shumë të arritura, dhe pastaj kishte qenë mirë që edhe programi qeveritar, i cili është një program voluminoz, i përgatitur dhe i hartuar nga shumë ekspertë, të prezantohet një ditë tjetër. Por kështu ka qenë kërkesa e opozitës, dhe kjo ka qenë përgjigjen cilën e ka dhënë qeveria që e ka prezentuar dje nga kryeministri i Kosovës. Unë konsideroj se në kuadër të këtij qindicit ka shumë të arritura dhe shumë rezultate të cilat janë prezentuar edhe nga kryeministri, por njëkohësisht të cilat janë prezentuar edhe nga dikasterët e ndryshëm, nga ministrat e ndryshëm të qeverisë së Kosovës. Unë e di që kryeministri i Kosovës është treguar dje shumë modest, por krahasuar nga gjitha qeveritë tjera, nga një qindici gjitha qeverive tjera të cilat kanë prezentuar deri me tani, le me kuptuar se nga shumë barriera dhe nga shumë pengesa që ka pas kjo qeveri gjatë këtij një qindici, nga protestat e shumta të mbështetur edhe nga disa grupe opozitare, qeveria Kosovës ka bërë një punë të madhe dhe qeveria Kosovës jo vetëm që ka prezentuar në raportin e saj e rëturi, po njëkohësisht ka prezentuar argumentet të fuqishme të cilat kanë zirë vendime të rëndësishme dhe të fuqishme, si të mos në fushën e ekonomisë dhe po ashtu dhe në dikasterë dhe fushat tjera. Programi i mbështetur nga 5 shtylla kryesore, që është zhvillimi ekonomik, punësimi dhe mirëqenia, pastaj sundimi i ligjit dhe shteti ligjor, agenda europiane dhe politika jashtme, arsimi, shkenca, kultura dhe shëndetësia moderne, kuadër të 4 vjeçarit të cilën do ta udhëheqë kryeministri Mustafa, do të jetë njëri prej programeve që do të dëshmojë dhe njëkohësisht do të ndryshojë edhe do të garantojë zhvillimin ekonomik dhe mirëqenien e mirë për qytetarët e Republikës Kosovës. Unë do konsideroj që ato që e ka bërë në 100 ditë në hapat e parë qeveria Kosovës, kryeministri Mustafa, vlen theksohet masat në kursimet nga qeveria dhe në kursimet që po bëjnë ministri dhe ministrat për kasë në këtë rast. Pra, janë shkurtuar në një masë jashtëzakonisht madhe, blerja veturav, pasaj shpenzimet e luksit, për cilat deri me tani në krahasim me qeveritë tjera kanë qenë shumë alarmante, dhe njëkohësisht në bën thirrje shumë të edhe nga partitë politike që shpenzimet e luksit të reduktuohen. Dhe kjo, në këtë 100 ditë që ka ndodhur që qeveria Kosovës shpenzimet e luksit i ka reduktuar në një masë jashtëzakonisht të madhe. Prandaj ne inkuarojmë edhe kryeministrin, edhe kabinetin qeveritar që të vazhdohet akoma me tutje me ndryshimin që po ndodh në gjitha dikasteret, me përmirësimin e gjendjes dhe reformat ekonomike që kanë ndërmarrë edhe ministri dhe qeveria Kosovës, që të vazhdohet akoma me tutje, dhe jam shumë i bindur që edhe grupet parlamentare që janë në parlamentin e Kosovës, por edhe qytetarët e Kosovës, mbrenda një viti do ta shohin këtë ndryshim, dhe mbrenda 4 viteve qeveria Kosovës do të jetë njëra prej qeverive më të mira deri më tani. Faleminderit.